Bëu një krenara musliman me dinin e juve. Thuj na jemi musliman, nuk ku a festojmë, nuk ku a bëjmë për hajrë festat e juve. Sepse është haram qofër me thonë dikujt urime krishtlindjet. Ti të thonë urime që ka linë zoti. Kjo është akide besim, nuk ka këtu tolerim. Nuk ka këtu mendimi jot, mendimi jem. Këtu veç një mendimo, mendimi Rabbul Aleminit, aj që ka përcaktu. E ti shkonë muslimani a ban për hajrë. Thu se e kam kolegë bashkëpunëtor. Jo, kjo është vje kuqe jotja. Vje kuqe një muslimoni që se ka përcen atë vi. Kush dojnë e të dnotë, kush dojnë e të lase. Na jemi kështo muslimani jemi. Qka u bona dini kina me ndru për atër dikujt? Fejnë kina me ndru për atër dikujt? Kina me pranu se Zoti paska njënt? E u dhe billa. Na jemi musliman kimi thonë la ilaha illallah. Kimi thonë s'ka Zotë tjetër përveç Zotit. Përveç Allahut azze ve gjen. Dhe se Allah as nuk ka lind, as nuk është i lindur. Lem njelid, u alem njulet. E kemi besim këtë. A kina me abu na qefin dikujt? Pse politikante tonë po i bëjnë ketë? Ne të thënë qafën e që kënë gjenem krejt. Ula e qelë ju koft. Ama na nuk kina me shku mas timve nëse on pyte kjo. Pse dë një bashkëpuntori jo një bankështu. Kina me thonë jo këto është vje kuqe. Interesat e dunjos nuk vijen krasim, nuk krason me interesat fetare dhe imanore. O besimtar, qarë du të kuptim këtë mesele? Dhe askujt nuk du të me aleju që me fol në emrin ton në kësi gjera. Por se du të këtë karshimi thonë, deri këtu e patë e piktu na tonë s'ki drejt. Ako si Turqin Malkuso Esap kanë thonë për para. Pse i Turqeli Esap dush me pas, mundesh me bo që ka të te këtë ti. Së mundet kush ka të dojnë me fol në emën të poplit, në emën të muslimanve, kur është interesi i besimit dhe imanit,